Seanca e sotme parlamentare ka nisur me tensione dhe debate mes opozitës dhe kryetares së kuvendit Lindita Nikolla. Opozita ka kërkuar debat për procedur, por kërkesa nuk është pranuar nga Nikolla. Kryetaria e kuvendit ka nisur me miratimin e ndryshimeve në qeveri. Zonja Nikolla vazhdoi me leximin e një shkrese të depozituar nga Gazmend Bardhi, i cili pretendon se nuk ka asnjë ndryshim, pra se kreu i grupit nuk ka ndryshuar dhe se ai është kryetari, por PD zyrtare pretendon krejt të kundërtën. Grupi i PD-s nuk ka bërë asnjë ndryshim të kryetarit, pra antarët e grupit të PD-s është e papranueshme që majoranca të ndërhyjë në punët e brendshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Thuhet në letrën e Gazmend Bardhit drejtuar kryetares së kuvendit Lindita Nikolla. Sakaq Nikolla lexoi një tjetër shkresë të PD-s zyrtare ku pozicioni kryetarit të grupit të PD-s i delegohej Flutura Açkës. Kaq mjaftoi që të ngrihej nga vendi i tij deputeti Bardhi, ndërkohë që Nikolla kërkoi ndërhyrjen e gardës. Kurse ish kryeministri Sali Berisha nga foltorja e kuvendit lëshoi akuza për qeverinë Rama. Berisha u shpreh kundërritjes së pagave për antarët e gjykatës kushtetuese, ndërsa theksoi se nisma për rritjen e pensioneve për pensionistët është qesharake. Çdo fjalë, çdo përpjekje e juaja për pensionistët është kulmi i hipokrizisë. Ju votuat këtu rritjen e rrogave të deputetëve me 3.800.000 lekë. Pra, ju autorizuat deputetin të marrë nga mundi dhe djersa e qytetarëve shqiptar, aq sa të marrin në muaj 38 pensionistë. Nuk ekzistojnë në botë raportet të tilla në sektorin publik, gjithë flas, të shproporcionuara, sepse ekziston kudo. Ajo që quhet, ai që quhet koezion social dhe që detyron qeverinë të ruajnë proporcione të pranueshme. Por në një akt ekstrem cinizmi dhe korupcioni për të blerë gjykatën kushtetuese e cila sot sillet ndaj të drejtës kushtetuese si një organ që shkelmon atë aq sa të shkelmuar nga ajo gjykatë në 30 vitet marrëdhënies bashku.